Një vit më parë, Parlamenti i Kosovës miratoi ligjet që i hapin rrugë shëndrimit të forcës së sigurisë së Kosovës në ushtri të saj, një proces ky që pritet të zgjas rreth 10 vjet. Komandanti i kësaj force, General Rahman Rama, në një bisedë për Zërin e Amerikës, tha se procesi i shëndrimit në ushtri është në rrugë të mirë. Kryesisht ky viti i parë ka qenë më shumë ndryshime administrative. Dhe më thonë, gjitha regulloret, procedura standarde operative, uzust, planin që kemi po, se kemi realizu dhe kemi te kalu, tash kemi ndryshu, dhe më thonë, edhe flamujt e njësive, po edhe shajat e njësive dhe gradat. Vendimi për shëndrimin e forcës së sigurisë së Kosovës në ushtri nëpërmjet ndryshimeve ligjore dhe pandryshime kushtetuese bëri që reagimet të jenë të ndryshme dhe të mekanizmat ndërkombëtar. Sekretari i Përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg ishte paralajmëruar se do të rishqyrtohet shkalla e angazhimit me forcën e sigurisë së Kosovës. Por zoti Rama thotë se marrëdhëniet me NATO-n, antarësimin në të cilën Kosova aspiron, nuk janë dëmtuar. Çka mund të them, do të thonë në kuptimin bilateral, ne vetë e kemi rrit bashkëpunimin me vendet tona partnere dhe ne do të vazhdojmë. NATO-ja sa është organizatë ushtarake është edhe politike, por që unë nuk du të ndërlidhem dhe të flas për në aspektin politik, por në aspektin ushtarak ne jemi tu punu. Do të thonë gjithçka që kemi ndërtu mbi bazën e standardeve të NATO-s. Miratimi i ligjeve për ushtrinë e Kosovës kishte nxitur zemrën në Beograd, zyrtarët e të cilit kanë ushtruar trysni mbi pjesëtarët e komunitetit serb që të mos bëhen pjesë e ushtrisë së Kosovës. Fatkeqësisht presionet që kanë ardhur nga Serbia, në këtë rast nga Beogradi, disa prej tyre presionet që kanë pasur jo vetëm te ata personalisht, por edhe te familjet e tyre, ndalja në përkufi që ende vazhdon, dhe është një farë presioni sistematik që ndodh. Forca e sigurisë së Kosovës aktualisht numëron rreth 4.000 ushtarë aktiv dhe rreth 2.500 rezervë. Fatbardha Ferati është ushtare specialiste në regjimentin e 3 në kazermën Minatori në pjesën jugore të Mitrovicës. Dëshira të jem pjesë e forcës ka qenë e kamaqme, për shkak se e kemi edhe si një traditë familjare, për shkak se edhe baba im ka qenë pjesë e uniformës. Detyra ime në forcën e sigurisë Kosovës ka të bëjë me komunikim, pra jam operator në regjimentin e 3 këtu në Mitrovicë, realizoj dhe kompletoj pajisjet e komunikimit për ushtrimet të ndryshme, aktivitetet ndryshme të cilat i kemi na si regjiment. Punë sfiduese është, ekziston edhe ajo, pavarësisht sfidave, vështërsive që kemi, kur ditën tjetër e vesh uniformën është një ndjenjë tjetër e harron ato vështërsi që ke pas, është një ndjenjë krenarie që nuk mund është me përshkru. Kushtrim Abazi, po ashtu pjesë e këti regjimenti, thot se mënyra më e mirë për të festuar 10 vjetorin e ti si pjesë e forcës së sigurisë, është duke parë shëndrimin e saj në ushtri. Puna jam, tash jam në pozitën në dhejqit të ekipit, unë si dhejqit të ekipit merëna me përgaditjen fizike, profesionale, po edhe me kujdesen për dhe mërqenjen profesionale të ushtarve. Gjithë angazhimi jam për 10 vite, një dekalë sa kam shërbi këtë, ka qenë me qëllim mundi, sakrifisa gjithë mund për të arritë në këtë pikë. Pas miratimit të 3 ligjeve nga Kuvendi i Republikës Kosovës, normal që motivi është më i madhë, angazhimet janë më të mëdha, po puna është më e lehtë. Për shkak se detyrat janë më specifike, të është privilegj të shërbesh në forcën e sigurisë të Kosovës, misioni të cilës është mbrojtja e gjithë qytetarëve të Republikës Kosovës. Forca e sigurisë së Kosovës u themelua në janar të vitit 2009 në bazë të planit të kryenegociatorit të Kombeve të Bashkuara Martja Atisari, në bazë të cilit është shpallur edhe pavarësia e Kosovës. Shëndrimi në ushtri ishte paraqitur të bëhej me ndryshime kushtetuese, por ato pamundësuan për shkak të qëndrimit kundështues të Beogradit dhe përfaqësuesve të serbëve të Kosovës. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Mitrovicë.